Drejt kjo punë, erdha sot në 26 janar ditë e hënë, kisha dhe një dash për të marrë, kisha dhe një ditë takime të porositura, fatkeqësisht nuk m'u hap dera. Me sa duket, fjala që më tha Jaqe Hysi se jam i pezulluar nga detyra ime si titullar i kësaj organizate dhe pastaj edhe vendimi i marrë, siç ma tha Jaqe Hysi, i marrë e ty, që jam pezulluar dhe shndërruar dhe brava, ja që jam këtu dëshmitar të këtij fakti të hidhur. Nuk e prisja se do arrinte gjendja deri këtu, po ligësia ç'nuk bën në këtë botë, në këtë Shqipëri tonë. Hajde më, duro, po, duro, vashë të durojnë, si duron mali me borë.